Brumna Galerina Arteve Pamore në Tetov është hapur ekspozita e piktorit Tetovar Agron Saliu, e tituluar Ata me një fytyrë. Në këtë ekspozit janë prezentuar 23 vepra portretet e artistit, ndërkaq, kjo ekspozit është mbështetur nga Ministria e Kulturës së Republikës e Macedonisë. Vet Agron Saliu vjen nga Tetova dhe në këtë qytet por i kthehet me ekspozit pas 4 viteve, pasi që i njëti tashmë ka prezentuar punën e tij edhe në shumë ekspozita jashtë vendit. Ekspozita titulohet Ata me një fytyrë, do të thotë ekspozon 43 vepra, të cilat i kam trajtuar gati një vit, përbëjnë me tematikë janë të shumë shtresave sociale që ndikojmë, do të thotë, në përditshmëri, dhe vizatimi ishte e radhe që të ekspozojmë edhe në vizatim, gati që 10 vite e trajtoj, do të thotë, një pasion e kam vizatimin, dhe erdhi koha që të bëjmë projekte dhe pikërisht doja të filloj nga Tetova, nga që u bën 4 vjet që nuk isha ekspozuar në Tetov, dhe njëta ekspozit do të bartet në Kumanov dhe Kërçov, brenda këti viti. Në ndërkohë për vepra në Agronit, ka folur profesori dhe piktori i njohur Miftar Mehmeti. Si studen tjetët në kohën e fundit, gati gjithë piktorët dalen me piktura pak moderne, ndërsa kësa era dhe Agron Saliu për mes portretit do në të tregonat vazhdimësin e akademizmit, figuracionin e vërtet tradicional që duhet kultivuar në Tetov, pa edhe më gjërë, për ndyshe këta janë do portrete, si që shof, janë portrete që ka një lirin në vete, jo portrete të ati kuptimi të realizmit të fotoaparatit si që punohat në kohën e fundit. Agroni ka një liri tjetër që ta më një profesionalisti, një artisti cili ka ndjenjë për të pikturua apo vizatua portrete. Ndonë së është vetëm 32 vjeçar, a i tashmë ka një biografi të bujshme. I thjesht dhe modest, por i pa kompromis kur bëhet fjalë për artin. Është piktori Tetovar Agron Saliu, a i që në një periudhë të shkurt ka arritur që të bëjë një biografi voluminoze, duke marrë pjesë në shumë ekspozita personale dhe kolektive. Agron Saliu ka lindur në vitin 1984 në Tetov, ka diplomuar në Universitetin Shtetëror të Tetovës në Fakultetin e Arteve në Tetov në drejtim pikturë në klasën e profesor Ilirian Beqirit.